Jemi këtu rreth në studio, do vjen flasim për për marrëveshjen e emigrantëve të firmosur nga Rama dhe Meloni. Në ekran kemi dhe pamjet nga protestat që është duke zhvilluar në Lezhë, ku qytetarë të Lezhës kundërshtojnë ngritjen e këtyre dy kampeve në Gjadër dhe në portin e Shëngjinit. Po për të folur më shumë lidhur me këtë marrëveshje dhe çfarë do ndodhë në Shqipëri, kam kënaqësinë të kem armikun e popullit, pedagogun Rezart Prifti. Rezart, kënaqësinë të kem studio. Faleminderit. Atëherë, si e pe këtë lënë? Po unë jam i prirur ta shoh si ekonomist. Ok, si ekonomist. Të tjerë analizat i bëj deri diku të ftohta dhe bëj numrat, si gjithmonë. Dhe në një performë se janë disa prizme që nuk më takojnë mua të gjykoj, në sensin prizmi ligjor, prizmi në kontekstit politik. Domethënë, nëse jemi ne te pika që fshati digjet dhe mreti krihet, sepse pak a shumë që ti merresh të zgjidhësh hallet e Italisë, të zgjidhësh hallet e komunitetit afrikan, do të thotë që ti këtu i ke vënë gjithë anë vi, i ke gjithë anë terezi, ke ekonominë, shoqërinë, popullsinë e tjera. Shto këtë duke marrë parasysh gjithë kontekstin e përgjithshëm që zotria jep plan e shpëtimi për Serbinë dhe për Kosovën, plan shpëtimi për gazën dhe për ripin e gazës. Edhe ai do dalë edhe anë të lidhë Afrikën me radhë, që të marrë plan shpëtimi për luftat që janë në Afrikë, Eritrea, Gambë, Namibinë këto me radhë. Që i bie që ti ta kesh kohën kaq të lirë, atë vish për qef. Domethënë në këtë forum unë nuk mendoj se është normale që ne të zgjidhim hallet e Italisë apo të afrikanëve. E para, e dyta, në aspektin e procedurës së një vendi demokratik, janë disa gjëra që janë disa vendime të tilla që ti e para, jo vetëm marrësh leje, mos e ti e votuar për atë punë, se unë jam kundër me këta që thonë pse s'na tha, pse si mori leje presidentit, pse si mori leje parlamentit, pse si mori leje popullit apo pse si mori leje kujt ndikujt tjetër. Sepse nuk duhet të? Jo, s'ka, e para, jo të atë, sepse duhet bërë çik egalitar dhe çik pragmatist në këtë pikë. E para, kujt i marrësh leje? Ai është votuar për atë punë. Nga veshë duhet kalojnë parlament, po. Do t'i marrë leje parlamentit që kontrollon vetë. Si doni gjasme, hajde bëjmë gjasme, dakor jam unë. Po t'i marrë leje presidentit që është Lore Bingo komplet. Që është formal. Apo t'i marrë leje kujt? Kujt do t'i marrë thoni ju tani se kjo është idiotlik komplet, do t'i marrë leje apo jo? S'ka pse i merr leje asnjë jot për një marrëveshje të tillë. Ai ka një farë detyrimi që është moral dhe politik, që ta bëj transparente si marrëveshje, të dalë para shitorëve të thotë, "Shiko, e di pse?" Që është çik më e thellë akoma kjo, po më leta shpjegoj 2 sekonda. Po, patjetër. Jo do thot, ideja është e tillë, kur ti del në fushat elektorale në çdo zgjedhje ti thua 1 2 3 4 5 gjëra. Je dakord me mua këtu? Totalisht dakord. Në cilën fushat elektorale zotria i ka thënë që unë do të bëj 1 2 3 4 5 gjëra. Pra në qoftë se ne dalim tani i themi do të bëj ekonominë kështu, bujqësinë kështu, turizmin kështu, këtë këtu, ndërsa kjo emigrante doli jashtë programit që ishte nuk ishte në program. Unë jam votuar për këtë. Me erdhi rrugës. Kështu që a tu pyes ju me një referendum, si thoni më çuna? Po. Mos shqiptar që keni mbetur ju hallëxhi një fakira që keni mbetur. Tu pyesim? Kështu është në vendet e civilizuara. Dakor? Ne nuk jemi till. Kështu që të mos bëjmë gjoja kur je, sikur jemi, dhe të sillemi tash si andasëm, fare. Di pse? Sepse ky zotria nuk i ka dalë njeriu në 40-et e fundit, 30 sa u bë ky, se sa harrova tani 3 mandate. U bëm si në kohën e Zululandit. Nuk i ka dalë asnjëherë, pa përveç mandatit të parë me sa mbaj mandon që tha vetëshën si falë se drejtë shejtan, dy të tjera ky ka fituar me durmë xhep. Pra ka dalë i ka thënë votoni mu se këta janë kot. Tak shqiptarë kanë votuar, po. Mandatin e dytë po i tha, po votoni mu se këta janë jo vetëm kot, këta kanë dalë nga moda vllai, marrim. Mos voto këta janë 10 ta. Tak shqiptarë kështu. Kështu që tani ky nuk ka çka kërkon leje askujt. Hyshë mos ndali mua vloj se pallaveshim televizor dhe Edi Rama t'ia ble. Kujt më? Për çfarë më? Ai ka thënë thjesht votoni mua, çfarë do bëj unë diun? Është rregull ai me gjithë shqiptar tani, është rregull. Po kjo punë është si puna e përmetarëve valla, që ta thon tani e ndjen pas dy javësh. Dakor, dhe kjo puna, ja e botën ti në fillim fare, po pas një viti, pas dy, pas tre vjetësh, po ta ndjesh sa e ke ngrënë. Tani këto janë aspektet morale. Ligjore nuk më takojnë mua me ligjin e këto. Ekonomike. Nuk janë aspekte ekonomike. Po ne nuk paguajmë asgjë sipas marrëveshjes. Jo, e di çfarë shofun, nuk është çështja e paguajmë apo s'paguajmë gjëra, po të paguajmë gjithë s'ka asnjë problem. Ne pse ne kemi ne mikrunde? Çështja është çfarë përfiton? Por Shqipëria çfarë përfiton? Po asgjë e bëm për të larë borxhin, për un kam dy pyetje, s'kemi asnjë borxh italisë. E di se e kam dëgjuar këtë ditë ullikun e Ramës. Se e mbron ka të drejtë që kur ka deri diku sipas. Ka të drejtë deri diku që të mos marr leje sepse është drejtë vet. Po mos më thuaj mua idiotlike që shqiptarët i kanë borxh italianëve. Shqiptarët nuk i kanë borxh asnjëriu. Asë njëri ju. Va kërën borë shkur më. Kur emigruam në 91-shin, nderë u bëm. Nderë më nderë u bëm.
me forcën e krahut të punës tonë, por ne nuk ishim të ndirgjeshëm atëherë si ishte Evropa. Evropa ishte atëherë njësoj si tani, me krizë po për punëtor, po për ashtu, po për halle amaj, po për njerëz. S'kishte njerëz të mblidhin rrushin, s'kishte njerëz të mblidhin domaten, pataten, s'kishte njerëz të lanin halet e Italisë. Dhe kështu nisën gjithë. Që ne kemi bërë, pra, për esë tjetra nder Italisë, asnjë gjë tjetër. E donte ta përdorte ilegalia si e përdori, që na bëri në gogol në fillim tani na do shumë, është tjetër gjë. Në njëtën tranzicion kanë kaluar dhe shoqëritë e tjera. Dhe Anglia me Indianat i ka bërë gogol në fillim tani do shumë, është histori botërore kjo, kjo që na lën këto broçkullanese shqyrë që erdhi ku janë arsimur ta njerëz. Kthehemi tek ekonomia. Kam dy pyetje thjeshta. Pyetja ime e parë është, ure pse vetëm burra? Jo, nuk jam vetëm burra. E tha Rama se Sero nuk do janë. Do janë edhe gra edhe burra. Marrveshja thoshte tjetër gjë. Jo, do janë edhe gra dhe burra. Pak Rama e tha në mediat italiane. Marrveshja thoshte tjetër gjë. Ti çfarë thot Rama? Unë nuk e marr më parasysh. Nuk e interpretim kur i duhet jep dhënë Cezarit i dhënë Cezarit. Po pyetja e parë është pse vetëm burra? Një, dhe pyetja e dytë që kam unë. Por e ke vënë çdo emigrant që marrim ne që u ngrem në një kamp përqendrimi apo në një kamp pushimi, u japim tokën brekdet. Pse brekdet? Çfarë arsye ka që ti do të japësh tokën brekdet për të tilla stabilimente? Po më të bëj pyetje unë. Pse jon dibër? Pse jon ersek? Pse jon tepelen? Koto, po e marrim se është gjithçka në rregull tani. Pse brekdet apo pse on Durrës, on Lezhën, Shëngjin? Po pse si çon në dhërmi pastaj ta bëj pyetje? Me që zgjedhin brekdetin. Pse si çon në palas valla? Çon në palas. Po. Çon në palas, në atë rast i duhen edhe zamirit ca punëtor atje. Okej. Okay. Dakor? Çon në palas pse në Lezhë? Ta them sinqerisht, po pse si çon palas? Gjatër dhe në portin e Shëngjinit. Po pse si çon në palas, po çoj aty në palas, po ti ket aty. Pse kjo më duket mua normale. Që ti ndikon jetën e komunitetit, edhe pa i pyetur këto komunitete. Pra duhet, sipas ata banorë që janë protestë, duhet ishin pyetur. Po ato duhet ishin pyetur më. Or zotri, ke do të bien këtu? Ja, janë banorët e Lezhës që janë mbledhur para bashkisë Lezhës, duke protestuar një numër i vogël. Edhe qytar... pak janë, po ata janë luzëra komplet, po hajde. Sa ishte numri total i kësaj këtyre emigrantëve? 36.000 thuhet, nuk di. 36.000 në Lezhë thonë të bish Lezhë nga fillimi prapë prap. Po. Që për 4 vjet Lezha të bëhet e errët nga çerri e fytyrës, më thon drejtësh. Tani ne kishim grekun këtu që na ersoi pak e na shkurtoi. Turku po ashtu na ersoi, na shkurtoi. Ne do vite kjo ditë. Dhe dyja një nga këta ishte miq që pasi vodi në shtet nga 10 vjet, po vodi kështu vend çfarë, apo? Ka ikur tani punon për një kompani ndërkombëtare, thoshte, "Unë nuk jap kundra," tha, "që një ditë të bukur," tha, "edhe në Lezhë të punonin njerëz me ngjyrë, të pushonin njerëz me ngjyrë, të jetonin njerëz me ngjyrë, madje të votonin njerëz me ngjyrë që ta përfaqësonin në parlamentin e Shqipërisë." Kjo punë këtyre pyeti lezhanët vëllai, se ti jeton në Lezhë. Ti pasi vodi gjithë Shqipërinë, gjithë Lezhën bash, tani po jep mend lezhanëve. Pyeti lezhanët, "Ore, a doni? Jeni dakord?" Janë si janë lezhjanët e gjithë Shqipëria bash, konservator, tradicional, ortodox, musliman, është punë e tyre, po pyeti më zotri. Pyeti se gjë më e thjeshtë që mund të bësh. Ora si thoni ju, do të bëjmë 36.000 veta si komunitet. Jeni dakord? Mos e merr referendum, mos merr atë që u afut aty po, në Lezhë. Po. Referendum lokal, pyeti lokal, vetëm lutem shumë, jeni dakord? Qarku Lezhës. Po. Me që prek gjatën dhe është ngjitur. Të dyja palët bëjnë pitching idea, pra secili prezantojnë edhe këta që janë pro dhe këta që janë kundra. Ora ka këtë. Iko për si bëhet në gjithë botën. Po ne nuk kemi si gjithë botë. Tani ku unë pyes çështje ekonomike, jo kush paguon faturën, si punë asaj kush paguon kafën e dagëm. Por çfarë përfitojmë ne? Çfarë përfitojmë ne? Asgjë. Dhe këtu integrimin evropian ndoshta. Jo, jo, integrimi evropian ne e kemi përfituar, por nuk është çështja aty. Nuk është integrimi evropian është lojë, nuk është lojë merite. Është lojë loje. Integrimi evropian edhe nga mbyll Soros jemi në rregull. Kur ti teket aty do vazhdosh. Thua? Po është 100%, nuk është se ne meritojmë gjë. Ne jemi të zgërdhir nga të gjitha krahët, si ekonomi, si fush sociale, si popullsi e tjera tjera. Dhe nënë, është në rastësia nga ka shpëtuar në mi vjeqarë, rastësia të nga shpëtuar e kësa rade. Po më bëthem, ekonomikisht, qëfar përfiton ky vënd? Ore, ufta dhe për fuqi punëtore, pra ata nuk punojnë sepse e jenë brënda kampit? Nuk e di, pra ata nuk punojnë se janë brënda kampit, ata janë të pa mundur të integrojnë. Po. Ata janë të pa mundur, ore, qa mund të bësh me ta? Asgjë. Mund t'i qojnë ata në shkolla profesionale në Shqipëri që të qojnë 1000 për hidraulik, 1000 për elektricist, 1000 për pompist, 1000 për bashkin, 1000 për sanitar, 1000 për programuesi, jo. Parimisht jo. Çfarë mund të bëjmë me këta njerëz, mama? Ndjes, rres, me lendët është ish prefekti Lezhës që është duke folur. E ndjekë pak çfarë është duke thënë, lidhur me këtë tezë sepse patyshim këta duhen dëgjuar, tu jam dakord me ty. Ndjekim pak. Kryesore ekonomisë lokale, në fakt ashtu është, por sjellja e problematikave që vijnë nga emigrimi i palishëm nga vendet aziatike apo afrikane, do të sjellin pa diskutim situata të reja
të pasigurisë. A do të cenoj turizmin kjo situatë? Në gjykimin tim pa diskutim që po. Jo vetëm kaq, por jam i bindur që jo thjesht në kuptimin e problemeve që ka turizmi në Lezhë, por edhe në kuptimin e funksionimit të infrastrukturës. Pasi ju e dini fare mirë që rruga që lidhë Shëngjinën me Lezhën, Lezhën me Shkodën, Lezhën me Fushkryen dhe Tiranën, është një makt për 10 vjetëve. Një makt që gjithashtu gjykoj se do të reflektoj në mungesen e ardhesh nga i vit në tjetër për shkak të probleme që kryonë në trafikun rrugor. Nga ana tjetër, një gjë që cilën duhet ta prek është fakti i përpjekjeve të përfaqësuesve të pushtetit, cilët përpiqen ta argumentojnë në fojza vendimin si të drejtë me faktin e një sjelljes qytetarëve për të prek racizmin. S'është as pak e vërtet kjo. Në Lezhë, ne jemi dëshmitarë që jeton një komunitet me ngjyrë prej më shumë se sa 70 vjetësh. Dhe janë të integruar, ajsa ata kanë mund të integrojmë, apo ajsa ne jemi të treguar të vëmëndshëm për ta integruar këtë komunitet me ngjyrë. Sikundër, ne për posti komuniteti që nuk është i pakët në qytetin e Lezhës, edhe në Shëngjin, madje edhe në Gjadër, që ta dini, tuas nuk bëhet fjalë për një qëndrim të këtil ndaj komunitetet me ngjyrë, për bëhet fjalë për shtesa të lashesh të reja për të cilat jam i bindur që komuniteti këtu, por vetë dhe vendi, shteti, drejtuesit lokal dhe qendror do të ndeshin. Pasi eksperiencat e krijimit të këtyre kampeve për pritjen dhe akomodimin apo transferimin e emigrantëve që vinë nga vendet e luftës, nga Afrika apo nga Azia qofshin. Rez, pa ish prefekti që po fliste lidhur me një fjalë e shkurtër e tij, por reagimi i qytetarëve të Lezhës është legjitim. Tashin nuk e di nëse janë qytetarë të Lezhës, sepse ideja është mund e ti mund të bëjmë debat, na vjen një proces nga krahtia, thotë si janë gjithë qytetarë të Lezhës. Po. Dhe këtë punë ndan referendumi. Ka rregull, ka proces, ka ligje për të punë, kaq përqind, kaq ashtu, kaq duhet të jenë, kështu etj etj. Po të flasë një qytetar të Lezhë, unë thosha janë 20 vet aty që s'përbën fare Lezhë. Po me që Allahi dole të ajë thashmë që Edi Rama ka drejt bla. Dia del ish prefekti Lezhës dhe kundërshton një politikë të tillë, duke thënë që do ketë probleme në qarkullimin rrugor. Sepse unë vetëm atë më mund. Unë mbaj kjo është më pjesë gjë më e vogël. Po, gjë më idiotë apo? Unë vetëm këtë më e mend nga fjalimi i zotrisë, ka qenë ish prefekti Lezhës, e tha ne nuk jemi dakord tha për këtë, tha se do ketë probleme në qarkullim rrugor. Ndoshta ka thënë ka filluar më parë, por lezim kjo kishte pjesa që ishim live, po thonë ka thënë nuk e shërcim atje. Ç'të të thonë mund tani? Ores tani ok në aspektin ndalim tek aspekti ekonomik. Pra ne këta njerëz as nuk u shfrytëzojmë dot për fuqi punëtore, as si shteti për të dërguar në për shkolla profesionale, pra ata thjesht do jenë rezident për një kohë caktuar në Shqipëri. Dhe sa të vendosë fati tyre internetin. Pse Rama mori këtë hap? Pse ra dakord me Lonin? Pse pranoi këtë ose nuk e di e propozoi ky, nuk e di më çka ka ndodhur. Shiko, është një shprehje që thotë shtetet e mëdha zakonisht sillen si boss, shtetet e vogla zakonisht sillen si kurtizane. Ne jemi shtet kurtizane. Domethën, një shtet që nuk ka taban. Do ta them sigurisht, nuk po tallem, nuk ka taban prej vitesh tashmë. Dhe që nga kohë e komunizmi, dhe komunizmi ka bërë të tila trade-off-e në raport me jetë e njerëzve, vetëm për të marrë 8 kg duhan, dhe për të marrë një qik valut, ka shqit, gjusë me Shqipërisë për atë punë. Edhe ne një din që jemi, gjithë të thash, hyrja në bashkimin tonë evropian, nuk është fare çështje meritokracie, çështje reformash e që më the të thash, ja ku erdi ai progres raporti që në kështë bërë për 2 lek, në ka qenë copy-paste si progres raportet e tjera, nga krahu tjetër qeveria thot progres raporti më i miri 30 viteve, që unë nuk e di se nga dalin, kujt ja thonë, kujt... Opozita dhe edhe majorancë opozita, asë njerë nuk lexojnë një dhe një raportet e huaja. Po nëse opozita është koqe fiqe, nga krahu tjetër, po them, qa thonë këta, e kur të vi puna, kjo nuk dhe punë meritokraci, sepse asë një shtet nuk e ka pas me meritokraci bashkën Europian. Përfshi që nga historia e parë, që ka qenë debati më i madh për ata që e njohin pak, janë ja 10 vjet në Tiranë që e njohin historinë, debati ku hyri Greqia në Bashkinë Evropiane. 80, që ka qenë 82, dhe ka qenë që të gjithë ishin ndërgjeshëm që Greqia nuk e meritonte, se ishte me poturën për këmbë. Kishte terrorizëm atëherë, kishte ekstreme drejtë shejtane dhe vim pastaj te debati me Portugalinë, as Portugalia nuk e meritonte. Pastaj te Rumania, Bullgaria. Vim te Rumania, degenerat komplet.
Vim te Bulgaria, po të them të Bosnia, Herzegovina është lule. Në krahasim me çka qenë, ç'është akoma Bullgaria? Nuk pse dhe ne pse nuk do të marrim meritokraci. Pse u bë kjo lëvizje? Tani vim pse vendon ti që Rama e bëri këtë gjë? Vim te si qeverisë. Këtë as e di asnjëri, vetëm ka rrezik Rama e katër veta që kanë bë pazar. Ktu duat dalunë. Se këtu nuk janë çështje politike, nuk janë çështje meritokracie, nuk janë çështje proceses. Nuk janë çështje institucione që kontrollojnë balancat e njëra tjetrës, që zotri un kanë bërë marrëveshje. 1, 2, ma kontrollon gjykata e lartë, ma kontrollon parlamenti, ma kontrollon opozita, ma kontrollon Shqipëria që e kalon apo se kalon referendum, e pasaj pasi ti ballafaqohesh me gjithë thatë, diku do të dali koka. Por ne nuk kemi check and balance aty. Ndjes më thot dikush që bisarim dhe për qen korrekt, nuk janë 36.000 njerëz, po janë 3.000 çdo një muaj dhe për një vit bëjnë 36.000. Për çdo një muaj do jetë. Do ai me thoya ti, i themi 2 soja një sap. Jo, ishte një koment që thot për saksi, nuk janë 36.000 njerëz, por çdo muaj nga 3.000. Po edhe ne tham 36.000 në vit. Po. E di çka, sa do ti? Sa do ti vam ditë ndaj sekonda, minuta, ça do ti? Një soj, dy soj një sapore, një soj bir. Megjithatë është tjetër çështje. Po. Ne më them që kjo nuk është çështje as politike, as check and balance, nuk janë këto institucione që ti kontrolloj normalisht apo jo. Marrveshja nuk është publike, nga të dyja krahat të thotë, e zotrin, e bëm këtë për këtë arsye. Pse Shqipëria? Sepse. Një pse tani, sepse. Pse tani, sepse. Kjo është pazar. Dhe ne jemi republikë pazargjinsh, ne nuk jemi republikë qeveritare, kushtetuese, parlamentare. Të gjithë ta që më dalin televizorin, thonë ne jemi republikë parlamentare, do vi turp se gjejmë popull. Edhe vetë deputetët? Edhe vetë deputetët. Ata janë më legjenat akoma. Më niveli më ulët atje ke akoma. Sepse janë jashtë komplet sistemit ton. Janë jashtë shoqërisë shqiptare. Janë jashtë botës moderne ku po shkon bota e shumë gjëra. Por a shënim përfitim direkt nga kjo? Unë nga kjo? Po. Në qoftë të se ata i fusim në punë, po. Do të më prisje. Ta them sinqerisht. Do të më prisje. Ku ta gjeja një afrikan të më bënte ai hidraulikun ose pa ndonjë? Ta them sinqerisht apo pragmatist fare. Unë po ta them edhe një gjë tjetër, ndoshta këto nuk thuhen në publik se ne kemi ardhur një shoqëri tani që është kjo cancel culture, nuk e di ke vënë apo që ti nuk thua dot çfarë mendon sepse do të jesh politikisht korrekt se ashtu kështu. Me thënë të drejtën, unë nuk e dua Shqipërinë ngjyra ngjyra. Okay. Ta them seriozisht. Po, po, nuk ka asgjë të keqe. Nuk jam as racist, nuk jam as diskriminues, as kam as fobi, as gjë gjë të tjera. Po janë ca gjëra që shkojnë për te individit dhe normës që secili ka mendimin e vet. E kujt i plasë ke mendimin ti se është bërë normale, kjo ka mendimin ulë. Çfarë pastaj? Fakti se ti ke mendimin tënd nuk do të thotë as ke të drejtë, as ke të drejtë ta imponosh. Baba kia nuk e ke mirë fare mendimin ti se çdo njeri është bërë mendimin e vet. Kështu që e them këtë për të shfaqsuar veten, jo se kam tagra mbi moralin kombëtar, kulturën kombëtare. Po them personalisht, unë do isha si punë e Hungarisë, valla, do isha konservator në këtë punë. E di pse, jo sepse kam ndaj paranoja apo ndaj frikë nga emigrantët. Për ti je tip urbani kështu. Po unë jam tip urbani në sensin që duke lexuar historinë dhe zhvillimet të paktën të gjë të vendeve ta them kështu, trosh fare më të pastra në Evropë, Gjermanisë, Francës, Anglisë etj. Etj. Gjithë tranzicioni i tyre nuk është se ka bë mirë. Ja, kur the, pikë pa kur the, vendet më pas, edhe përmendë Francën. Po. Në origjinë, apo okay, në gjenezë, po. Në origjinë gjenezë, kupto apo jo? Po jam po ta them trosh, një francez është i bardhë bab. Po. Ka që është e thjesht. Është e thjesht, jam dakord që ka francez zinjë të kuqe të verdh. Po them Franca ka qenë bardhë. Dhe në momentin që ti ndoshta po vjen bota e tillë se kush jemi ne të diskutojmë, po lexoj një artikull të bukur para një javë për këtë punë kulturës sekularisë dhe tradicionale, e se si ka ndryshuar të gjithë shoqëritë, po të shikosh ndryshimin e Gjermanisë, po të shikosh ndryshimin në se nuk ka të bëjë vetëm me të zinjtërat, Gjermania u turqizua. Po, ka Anglia u indianizua, mos më shumë. Anglia u indianizua, u pakistanizua. Po. Franca u ersua, e tjera kështu me radhë. Tani Shqipëria çfarë do bëhet? A do desha un tani ta shikoja Shqipërinë si Franca apo si Anglia? Tash më thon drejtën jo. Por, pa them sigurisht. Edi, por nuk do të pëlqente. Por, nuk e kam asnjë problem nëse vin edhe 100.000 afrikanë jugor. Që çfarë? Integrohen këtu sipas rregullave që kemi ne. Po jetë vendosen ta rregullat tyre. Dhe për ta mbyllur këtë kapelen, është një gjë e tillë që ata janë njerëz që nuk e kanë principet shumë të liberalizmit dhe kulturave që të zhvilluar. Jo se ne jemi kulturë zhvilluar, po nuk jemi në ato nivele. Jemi në Europë minimalisht. Dakor, jemi minimalisht në Europë dhe një herë në muaj dikush këtu ja hipën Uizerit edhe ikën në një vend që po. Dakor. Lëviz, po. Ndë që lëviz. Pra ne nuk jemi europian, po një herë në muaj marrim dy aroma Evrope, ku do që të vesh ta i vënë ato të tjerë? E ke afër, Itali, Greqi. Në këtë sens, këta nuk janë komunitete që këta janë 100 vjet mbrapa. Me thon drejtë.
Me ata çkete nga halli po vjen, nuk po paraqyqoj më kon, po të them të vërtetën, duhet të thënë e vërteta, nuk është paraqyqim, nuk e paraqyqoj pse janë 100 ditë mbrapa. Edhe ne në raport me Amerikën jemi 210 tjera mbrapa. Po s'është paraqyqim, është tregim i realitetit. Kështu që nuk do të desha që të integrohesha me të tjera komunitete. Tani është çështje dëshire kjo, por prap, nëse do bësh, do ishe hapur që të shikoja benefitet dhe si do integroheshin. Po benefitet nuk ka, ti thua që benefitet nuk ka. Benefitet në sensin social dhe ekonomik. Si do integrojmë këta pas një viti, do t'i fusësh një kurs të detyrueshëm të gjuhës shqipe? Sepse po marr që ligjërisht ta mund rrin këtu, nuk e di çfarë, po, se s'ka veshur. Nga një muaj do rrin këtu, kjo është ideja, po. Po marrësh nga ligji. Tha mund të rrin këtu, nëse do rrin këtu, do futen një kurs gjuhës shqipe, do futen në shkolla profesionale ku dëgjojnë drejt shqiptar etj. Si do integrojnë? Si do punojnë? Kush i paguon kostot e këtyre njerëzve? Që të mos kthehen në geto atë kontingjente krimi. Ka i vjeve në parë, do rri, do pi javën e dytë, çfarë? Do vjedhje ç'është të bën? Është thjesht, Stanford është përsëlim edhe për sigurinë. Absolutisht, po se kanë bërë, e ka bërë Stanford, ka bërë eksperiment me këtë. Javën e dytë ai të vjedhi. Ditën e 14 ai vjedh. Pse kanë bërë unë, ka bërë Stanford në eksperimentin. Behavioral Economics and Science. Po që në këtë sens, po, tani nëse ato do vinë do rrin për një muaj edhe do ikin ku do ikin. Do them prapë në drejtën e kohës shqiptarëve, që zotrin, ata do rrin një muaj këtu. Në gjatër pas një muaj do ikin në Theodoriut. Po këtu s'di asnjë asnjë gjë. E kjo mbahet qëllimisht, që ta kuptosh ti. Pse u bë tani gjithë kjo marrveshje? Pse u shpall tani më saktë ditë? Pse? Kot, do të thotë pse se mendojnë njerëz, sepse ne jemi vend me ramë të shkurtër. Pse u shpall tani kjo? U shpall tani sepse tani po miratohet buxheti i shtetit. Thua që ka lidhje? Si jo? Buxheti i shtetit dhe po bëhen dhe bingo të tjera. Ka buxheti edhe në Itali, diskutohet se kishte kolegë italian. Tjetër gjë Italia, jo, po Italia, po mirë, e kuptoj. Ne kemi hallet tona, Italia ka tjetër gjë transparencë, ne nuk kemi transparencë fare, omik. U miratua buxheti i shtetit, i vendosën si i deshën vetë të gjitha dhe i kaluan të gjitha parat nga të tjerat i çuan ku? Te rindërtimi, te rrugët, te FSHJ-ja. Tre gropat e korrupsionit më të mëdha në historinë e Shqipërisë, valla. Rindërtimi, rrugët dhe FSHJ-ja. FSHJ-ja fondi shqiptar i zhvillimit. Po fondi shqiptar i zhvillimit, fondi shqiptar i ku dëgjoni, i zhvillim. I shkatruar, dakor, çfarë dush ti? Po të them tre gropat më mëdha të korrupsionit, sepse kanë të tre prind ndërtimin. Pra i hoqën lekët nga ku ishin, bam, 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 ku ishin, i qun lartë. Pse? E ti si tha, ministri rishtar i financave, sepse ishe sektori me performancën më të lartë. Qa thua, mor, të martë të lumit? Si e ma performancën e ndërtimit i ba, më thujti mu. Me rrugën e arbrit që tra prap tani me gjushiu, me cilën rrugën ma ti më performancën, dhe i këtë duhet thua shqiptarëve. Oke, okay, një sekund, kemi një mesaj italisht për të ambyllur për Meloni nga protesta në Leshë, ndjekim pak. Grazie il popolo italiano per tutto ciò che ha fatto per il popolo albanese. Vorrei sottolineare però che quando i miei concittadini bussarono alle vostre porte, voi eravate in una situazione diversa. Eravate uno Stato potente. Ogni italiano godeva della possibilità di lavoro e di benessere economico. Ogni italiano viveva con dignità e pace nel suo paese. Per concludere, un commento scurto per questo messaggio per Meloni. Dhejmë në limite. Qa të dhe, të janë gjera patetike për mua, se si këta janë si në kone komunizmi, të shi gjatë gjenë berë, mirë se në erdhe, po jene i të njojmë të që e shumë mirë, po të lutem. Mos në e bëjkëte. Mos në e bëjkëte punë, e pëqik më shumë krypë, e pëqik më shumë krypë, të janë budalëqe. Po që u këtyre u lejohet se aqë vizion kanë, aty jetojnë, e tja, nuk është se qa të temë, është më betë kotë që të interpretoj. Janë mbledhur 5 njerëz aty, kanë bëjë mesazh italisht Melonit. Qa ti thoshtë Melonit? Po ti drejtoj ati tënde tjera, dhe Melonit. Ti drejtoj atij që ka lokalin. Ti italisht dakord me të. Drejtoj në Shqip atij që ditë të flasin gjuhën e mëmës. Blidh një grup e flisni njerëz që mos thoni budalli që të tipit na pengon trafikun në Lezhë. Ne la kërkoni të drejtat tuaja ku dëgjojnë. Ç'të punë ke ti me Melonin apo? Ajo është. Me që ja ty dërgoj një mesazh Macronit se e kishe Macronin sot, po jepte darkë me mish. Kti tonit. Respekt. Shumë faleminderit gjithmonë që na sinë bisedoj me ty. Faleminderit shumë. Shkojmë drejt publicitarit, rikthehemi sërish.